Prej 3 vitesh, Ministria e Kulturës vjen që ta prezantoj si projektet më madhore të saj restaurimin e varit të Koli Dromenos në Shkodër. Në fakt, një projekt i cili duhet kishte përfunduar në dhjetor të 2015-s, që më pas u shtyt deri në mars të 2016-s, por sot jemi në muajin e maj të 2017-s dhe punimet ende nuk kanë përfunduar. Vari i Koli Dromenos vijon të jetë një katrahur pas një zgjidhje. Në fillim të punimeve u parashikua që projekti për restaurimin e varrit do të përfundonte në dhjetor të vitit 2015. Një gjë e tillë nuk ndolli pasi projekti ishte i gabuar, gjë e cila u pranua dhe nga vetë Ministria e Kulturës, e cila për këtë arsye shtyu punimet deri në muajin mars të vitit 2016. Më pas ka qenë zëvendës ministri i Kulturës Zef Çuni, i cili tha se ishte gjetur një fotografi identike me Koli Dromenon e për këtë arsye punimet do të merrnin një rrjedh tjetër. Që në fillim të punimeve kontestimet kanë qenë të mëdha, duke patur përplasje mes institucionesh mbi originalitetin e statujës së Koli Dromenos. Ajo çfarë bie në sy është fakti se ndërhyrjet në këtë monument kulture kanë qenë jashtë originalitetit të duhur. Gjithsesi, varri piktorit të madh vijon të jetë i papërfunduar. Kan kaluar rreth 3 vite dhe ende nuk dihet se kur do të përfundojnë punimet. Ndoshta janë parashikuar që të jenë gjatë fushatës elektorale, ashtu si kurse çdo gjë bëhet në Shkodër. Për më tepër, ato janë ndërprerë prej shumë kohësh, duke lënë varrin e Koli Dromenos në një rrugë pa kthim, por edhe pa identitet.